Hello, hello, dhe mirë se erdhët me një video të re me GTA 5 Shqip. Sot kena me bë një loj me GTA 5 Shqip. E nësi gjë mund të shajfni, është mision i parë. E ku marrë GTA 5 Premium Edition. E ne ka shumë mundësi gjitë shtajna. Gjë mund të lojmë online, kështë që në video në radhës ose në live streamin në radhës mund kese video online. Po dhe shojmë, nëse bën të luj online dhe luj, nëse jo atë herë, shëndosh. That's my freaking... I said the closet! Get him in there! Come on! Ok, shtehi Shtehi e thejrim këtë, se këtë di përmenë shma Sa herë këmë të gjemë a gëta një një Gëta ja Par pak nuk është rëdi për dëmë shëndi A më prapë se prapë, është interesant Loj chilling Loj moderne me një laf Mundish kje shumë gjoja Ta i kje gjojat ma moderne Për qatë E kom ma kiv Për do gjoja Se gëta Se kje o Red Dead Redemption dish i ka do gjoja fak më të bjetë Ra ma është interesant që I saw your face, I remember you You get a thousand things every day How about you make sure this is one of me I've seen his eyes Se ta kumpa fta i ran gëta ma i nëndë Më për jetë Ditë më i mëndë për jetë, ta A që nuk jo lasë asë di sekonda jetë Nuk e dhej asë përse thasë se gjithë jetën dhe të më i mëndë Ok, veç një settings të ndreqim Shkim të settingsat Display And subtitles On Ok Gjithë mund të shef një tekstin posht Ok, djema që të u plak kjo Shtahene direkt vazhgjena për këtëne Kontrolës ati ka pak më ndrajshë se 3D Redemption Amo... Shkallë It's supposed to go down like this It never is, come on, go! What the fuck is this? Ok, më qëtë në që këtëme Ok Jom qënë rrët e të rritëm shumë gjema të bëjat sëndë në slow motion E në më pa knoqësh Praj si këtë këtë në këtë i asë pëse Ti vrasi me në që të këta gjithë në erdhen E në mapa e në të clear Ok Ipim në rap Ok Trevori është time për momentin
și nu vreau în revară. Că se termină, fain. În revară, ca și nu vreau să vă nu. Vahina lui. Nu. În acta milie, de ce voi să... Un kilometru, cum acum eram, dar... Vă cum lui. Azi își când... Shit, roadblock! Go right! Beat the train, man! Inshallah, nu gvanohom se do tak ka për fit trenin. Oh shit. E dhe se gjithë ndodhe. Që kjo dhe ndodhe. Që kët mund të avoj shiq pa më ka në trenin kërkundi. Ndodhen që kjo, mare kët ndodhe njerë që kjo. Për ma pa në se loja si gjithë duhet. Ditch the car, alright? We can go this way to the chopper. No, hey, stick to the plan. What? Të robot janë zakonisht me zëngjira. Se është stine dimrit non-stop këta në ndukut. Jo është zonë tjetër e mapit. E në hera e parë gjë shëf trenin e ndalët. Në vrave, ki sniperistit në vrase gjë. E në Michaelin. Në pak nuk e dhe e vrase, në dhe e lanë kërësën Michael dhe shtajrët kërësën ma i vdekë, kërë këtë dhe gjëvojë. Trevori prap dhe e se e gjëmë, okej. Ok, Trevor, ti të sotë i hangur, shte i nëse sa polit s'ka. Trevor, dhe që i interesan ti vra se ki të shqipë policët. Në fakt të mu. Po Trevor, të të... Unë e rej s'kau. Ta, ma kollaj mu mdukët për ti vra njërzit. Okej, vetë preka, pak u largova mas direkt në si t'hike. Okej, shtej shumica e dinë se gjithë ndodhe. Të dheja dhe jam gjalla në, nuk e dheja ma kresari është se jam të e ndjek. Okej. Shtahine është një skën këta të varezat. Not always a good citizen. He did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord was crucified with two thieves. Kika ka në sniperisti gje ka vra kursëm. Në të iza është kjo. E në që të është mëzga bëfësha Michael. But we know that you will show mercy to our friend. Gota 5. Okej. Shte e parafërsisht e dini se gjë ka ndodhë misionin e parë për e lokë e në shtë ahinë vazhdo një skenë tjetër ku është misioni i parë në është i lidhët me para lokë mduket ku vazhdo në kjo skenë këta të ki doktori të ki psikologi me një laf a good kid why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age,
I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope. And you consider them achievements? These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. Okay, we'll go on time, Michael. Oh. Well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. Okay. I tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Ok, gema. Čia nei trailer iš kur tai GTA's. Offline o lafi. Lojo, ще po men dimi etram bajten. E në është të tuk shumë ma loje fort, dhe se disa loje që ka ndalë shtenë dimi e një dhe të njëshi. Kur ta para me ndoj se një loje 2013 ose të imun disa loje që janë shtahin 2021 që shtahin ka ndalë është që dhe e madhe se sa real kanë mund të abojnë. Rockstar i një është që është au producer i zhdisit vështë të pak më merë si një si një kompani që ka kriau loja shumë më të mëra për lojat më të mëra që ekzistojnë. Si cëllën herë që ka prodhau Rockstar i një loj dhe që u kanë loja më e mëra e vitit, një pi lojave më të mëra e vitit që mund të ishte në të gjashtë e shtata më puna se të ishë një në pi ative, një në pi lojave më të mëra. That house right there, with the yellow stairs. Yeah, good looking out, homie. Appreciate it. Це Франкліні, такий Майкл, Тимоті. А моде такий, де са місіона мамас. Пра, скоку це, де ндовені місіон, де шеф не веб. This shit is legit business. Legit? Це, викуші се га Луис Хич, а на це дин, все кой дин, все лоя. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slanging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Okay, yeah, John. Homie. This the spin knot right here. Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. Bring your ass, fool. Okay, shake up. Come on. So me tied that we're in the robber. Nuk është më rëndësi a e tishtë këtë ala na, po ndë marë që këtë rëtetën e me. Ciao, ciao. Ok, do të qenim këtë rufin, këtë kabriolet të abëm do me thamë. Carbon fiber dritë të këtë. Këmë arrasë që jëmë dalë të radioni kësoj. Aha, mar, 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 se mar. About to go nice and slow for your bitch ass. Fine. Oh, saloj ndraj shota më duk shtepi Red Dead Redemption dishit si jam sot luj non stop me atë loj. Shota më duk shumë ndraj shi atë kallë drejtët këta gjojët i dhej. Gjojët i dhej më punon se pak në gameplay mund të jem pak më i dobet se që jem kanë. Rësi është se këm lujt shumë lojat ndryshme. E në më kallau deti gjimës vjetë, e se ma shumë gjithë së këm prakish. Një vjetë e gjimës më fakt gjithë së këm prakish. Më gëta gjithë këm lujt dhe me kanë. E në për qatë mund të kishë hara o dëgjaja. Nuk e dhe jasë pëse e ndalë që shëta që i drift, po nese.
ene kur jag började kissa i korrelation med det man som har. Vet du så alla nog nåt på ki la mari. Hey, watch out. I'm gonna beat the shit out of you. I'm on my finish, on my shot. Ay, dam. Oh, we filming shit here, huh? Ce posăm usta aine? Tot ce e din pap. Please, homie. Puta madre. Oh, mă, aici nu piu, da, aici nu piu, da. Cu aici îmi besu dar, bem, bași para mine, bași para mine. Get off the road! Ok, da, o aștept. Nu duc cât aia pe intervii, stagii buni. Life News, o tăsit si te văcovac toată energia. Nu trebuie alu, o să alisat noi, o să pe joia, top să ne alu ca. Tavian cu to. You ain't even testing me. Whatever you say. Pushkan. Mai rău fac ca ce greu nu se duc și angul ce te catch. Drept de aici și în bărat video în... A, un gol, ia. E bine, mă tăcă. Ok, montaj tehnic de alemi în bota dhe në rally, në gota, në njerë gjeve rally. Ne zvim vëzitim si gjitho, ne mare e kina tropën dhe njëse. Oh shit, the one time! Be cool, fool, we got the paperwork. Whatever, you explain okay, that shit. Okay, ne zini dhe ku mundu të piki. Explain that shit, my ass! Aj, qau bella. Bo ma halal, shoku. Okay. Tak, i vendi këndin, do të kështë. Shit, jam gulli në Ford Mustang. Në në një akum ka ajti. Ta ose besoj se mund t'fin. A, po mundin t'fin, duket. Duket se mundin t'fin. A mene me hi, unë e jap gas ma shkëndi me hi. E, ma t'i ka marr malit hi, ka qëta u dhët. Nuk e di sa va këtë ka gjithë këm lujt gëta hiq. E në dhëtëm drejtëm pas ka ma shumë malit lujt. Shit. O, la kongë, la. O, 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 se dhe qëllëm dalja ku dhe jese. Dalja se besoj se është shtaj të artë, po... Apo këmë në të artë që të është dalja. A, unë gullja. Shtaj dhe ta instalojët në telefon një aplikacion. E në mapë të dvej qitëse, për të ndre që rabë në kështë gjojesh. Gjimë së argjës pare këtë këtë në Los Santos, për gjojë që këj. Për drejti që lojt që të të pinë telefonë si janë i bëj me gjestike në mapa GG. Okej. E që si më patë në first person. Kështë u bëtë co. Këta barëm që a flasë i gumat mërë. Nuk e di pëse ndalë drifti. Oho, ka në dalë të mzdrejpe njeri. Pa ka dalë të mrehe njeri. E, këta nga ta shumë këm qifti rejë njeri. Se shumë lezet shumë rehe ndera. Ajde ve.
maimuni che ci maimu. O buona te tu mreshmo. E në plus këto në gjemë që lëni që mund ishë bëshë. Ta nësi që robën ka dhe pa e nësi shlajë. Ose mund ishë full gaz. E rruqë në këto në. E rruqë në këto se se në ka pasë në nësi kjo. Skena. E në gjemë që ka që ke video për sot. Ose për që ka në pak skena. Pa në. Sa se që kjo. Okay, I'm on the map. What's that? This racist. Hey, what's up, fool? What are you calling a nigga? No, no, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said. Man, cut Salmon in the dream mission, and I'm up at the Queen above and the Jimmy. I don't think that he is man enough. Jimmy, look at the guy I'm drinking. Wait a second. This guy right here, him? Give him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue. Right? Money isn't an issue. This is the best part. Why is this when he real to me and he gonna get all this full of money? Why is this? Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. Simeon. Look at the French Gabim. Okay, the person them took at missionin. So tell Macadon Rob and them. Gjo që kjo do të gji. E ndali muzikën se po ham dhe një copyright. Dhele rëba janë. Kjo kështë që nëjshë pak. Ma me ka dhalë. This jump change, how I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat pea's eye? Who you trying to impress? Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. Nah, she's sexy. Okay. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Okay, on your touch of what you took so good. It's been a minute. Si që të ta rithjesht, veç se regullat e komunikacionit në këtë respektoj, po plas në ju. Okej, në kjo dhe tjesë shpaja pa. Man, shit, it's good to be home. Okej, ka dalë gjema se lëshavë muzikën pa dashje. Të edhe se du të bëkësha rëmë të përkje. Okay. Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful. I know that. Got rid of that old sausage of your skin. I know. And some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga. What? Oh, fuck. Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he. We living on top of each other, and it ain't right. Shoo! Get on out of here! Okay, baby. I'll see you at the thing. You hear me? I was on the phone film, I was on the phone with you. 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 I didn't know what I was doing. I was on the phone with you. Okej, gjema, që ka që ke kjo video, nësë i vë ka pëlqy, mos arreni të bëni like, subscribe, e në shefne në videot e radhe.